dimri ende nuk ardhur, ndërsa mediumët tashmë kanë filluar të raportojnë se ndoqja e ajrit është mbi të lejuarën. Sezoni i ngrohjes ende nuk ka filluar plotësisht, ndërsa Shkupi tashmë është në mesin e 10 qyteteve më të ndotur në botë. Në 2 ditët e mëparshme, në krye të listës alarmante të ndotjes në vend ishte Kumanova. Për të zbutur situatën, autoritetet ofrojnë subvencione për ngrohës me pelet, si dhe kondicioner inverter. Me qëllim të njëjtë është edhe masa e ndalimit të lëvizjes së veturave të vjetra kur ka ndoqje të ajrit. После домашното затоплување, транспортот е на второ место како извор на загадување во Скопје и во Скопскиот агломерацијски регион и затоа влегуваме со ваквите мерки. Ajo që Makraduli njoftoi në fund të vitit 2018 u shndrua në një ligj që u miratua në gusht të 2019-s. 2 muaj e gjysmë pas të ndryshimeve në ligjin për automjetet dhe në prag të sezonit të ri të smogut, 360 gradë kontrolloi për të parë se deri kur është implementimi i etiketave ekologjike. Dhe çfarë konkretisht do të tregojnë ato? Stacioni inspektimit teknik Amerit, që gjendet në dalje të Shkupit, ka Hlagja Vizbek. Ndryshin nga më parë, çdo automjet që vjen për regjistrim merr një trajtim shtesë. Pa përjashtim, një pajisje e veçantë masasinë e gazit të shkarkimit. Përderisa qëndruam në atë lokacion, për kontroll teknik erdhën 3 automjete, të ndryshëm sipas modelit, por edhe të ndryshëm sipas vitit të prodhimit. Maqet e gazit të shkarkimit të makinës së re kanë treguar vlera më të ulta të grimcave të dëmshme që lëshohen në ajër. Automjeti tjetër, i vjetër rreth 15 vjeç, tregoi një emitim dukshëm më të lartë të shkarkimit të gazit. Makina e tretë dhe më e vjetër, me 23 vjetë shërbim, është qartë se ishte edhe më jo ekologjike. Por të 3 automjetet kaluan kontrollin teknik, pasi emetimet përputheshin me standardet përkatëse për vitet në të cilat u prodhuan. Кај патничките возила има поголеми проблеми кои се кога се однесува на издувната емисија, посебно кај постарите возила. Сакам да нагласам дека ние се уште се немаме согласено со новите регулативи и директиви на Европската Унија, каде што таму се критериите многу високи, а воедно и се спрема нова регулатива во Европската Унија во делот на издувната емисија, која најверојатно ќе биде донесена до 2021 година. Detyrimi i kontrolleve teknike për kontrolluar nivelin e gazit të shkaktuar është parashikuar me ndryshimet e gushtit në ligjin për automjetet. Nëse kontrolli teknik nuk e bën të njëjtën, janë parapar gjoba deri në 1.000 euro për personin juridik dhe 250 euro për personin përgjegjës në shërbimin teknik. Por edhe pse matet, niveli i emitimit ende nuk është i dukshëm në automjetet me ngjitës të veçantë. За жал, правилниците уште не се донесени, така да во овој момент таа мерка не функционира и не е се уште заживеана и ние нормално немаме добиено такви налепници. Pse nuk ka akoma etiketa ekologjike, pyetëm në ministrinë kompetente, atë ekonomisë. Nga që nuk dha ndonjë datë konkrete se kur do të jenë gati, por sqaruan se po hartohen aktet nënligjore, të cilat me ligj do të hyjnë në fuqi vitin e ardhshëm. Kategorizimi ekologjik i makinave do të implementohet nga 12 gushti viti 2020. E njëjta vlen edhe për përcaktimin e kategorisë ekologjike të automjeteve, forma dhe metoda e vendosjes së etiketave ekologjike si dhe kostoja për përcaktimin e kategorisë ekologjike të automjetit dhe përgatitjen e etiketave ekologjike. Përderisa shoferët duhet të presin sa do të kushtojnë ekoetiketat, por dhe çfarë kufizimesh mund të presin për automjetin e tyre, kategoritë tashmë dihen. Sipas ndryshimeve të ligjit, automjetet do të pajisen me 3 lloje të etiketave: të gjelbërta, automjetet me Eco 5 dhe më të lartë, automjetet me Eco 4 dhe 3, të cilat kanë pajisje të gazit, veturat hibride dhe elektrike; të verdh, automjetet me Eco 4 dhe Eco 3; me të kuqe, Eco 2 dhe më ulët dhe automjetet të pakategorizuar. Qëllimi përfundimtar, megjithse nuk përcaktohet me ligj, është që autoritetet lokale të mund të ndalojnë lëvizjen e llojeve të caktuara të automjeteve kur ndoqja është e lartë. Идејата е дека секое возило треба да добие соодветна бојана налепница, како овие што ги имаме при регистрацијата на возилото. И потоа административно да може како градоначелник на Скопје да забранам
движење на возила со црвена налепница, со зелена налепница, со жолта, како веќе ќе бидат категоризирани. Nëse kryqëzohen dispozitat e re ligjore dhe të dhënat për moshën e automjeteve, nga zyra shtetërore statistikave pritet që vetëm një pjesë e vogël e automjeteve të marrin etiketë të gjelbërt. Shumica do të kenë etiketa të verdha dhe të kuqe, që me siguri do të nënkuptoj ndalimin për drejtim në ditë të caktuara. Nga gjithsej 415.000 vetura të regjistruara në vitin 2018, vetëm 34.820 ose 8.4% janë prodhuar pas vitit 2011, nga kur hyri në fuqi standardi i emitimit Euro 5. Me datën e prodhimit pas 1 janarit të vitit 2006, kur standardi Euro 4 hyri në fuqi, janë 86.450 automjete ose 20.8%. Të gjitha automjete tjera në vend, gjithsej 293.792 ose 70.8% janë më të vjetra se 15 vjet, që do të thotë me standard Euro 3 ose më të ulët. Edhe pse masat me gjasë në ditë të caktuara do të prekin 9 nga 10 shoferët, ndërsa debati për afishet është bërë publik, shoferët dhe taksit nuk janë informuar për ndryshimet që do të hyjnë në fuqi për rreth 9 muaj nga tani. Kako da je treba da se prezenat nekoj merki, ne zavisno da li je od kola ili od drva ili gorenje, fakt je дека nije zagaden vazduhот. Ako je тоа проблемот основниот, секој би го прифатил, ама не верувам дека е само тоа. Me jo dhonë shteti pare, a kishte vletën e vetur ma 3 me punu taksi? Po me pas pare po, s'ka, shumë rrejnë. A e di se shash gjatë dimrit, mujtën mos me të lonë me vozit na për do vendet shkupit. Qa kime bërë? Po shka do të me sabër, maj mana sabër, s'ki e shka manë. Ne znam koji su tija standardi, ova je dizel, mislim дека исполнуваме таа последната, зашто ова возил и 2011, предпоставам дека тогаш биле Еко 5, да. Дали сте запознаен за въведување на еконалетици? Па тоа се збореше нешто, ама докаде е работата не знам, докаде е стигнато. Има и субвенцирање за нови коли. Дали си запознаени со тоа? Па се збореше нешто, ама дали е стапено на сила не знам. Sipas të njëjtit ligj, me të cilin implementohet etiketat, është parapartje qeveria paralelisht të sjellë edhe programe për subvencionim të automjeteve. Programi për LPG System është parapartje qeveria të mbuloj një pjesë të arxhimeve për instalimin e sistemit të gazit. Programi për blerjen e veturës së re parasheh që qeveria të mbuloj një pjesë të arxhimeve për veturë të re, nëse blerësi paraprakisht e ka shtrembruar veturën e vjetër. Por si dhe aktet njëngjore që duhet të specifikojnë saktësisht se çfarë nënkuptojnë etiketat e ndryshme dhe çfarë ndalimesh do të sjellin, gjithashtu edhe aktet për subvencion janë akoma në përpunim. Draft programet për subvencionim të automjeteve dhe rregulloreve janë duke u përpunuar nga Ministria e Ekonomisë. Sipas ligjit për automjete, ato do të punohen dhe dorëzohen në Qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut në afatin e paraparë. Për informacionet shtesë, opinioni do të informohet në kohë. A do të sjellin etiketat ajër më të pastër, ose thjesht do të sjellin zemrim tek shoferët, në masë të madhe do të varet nga kontrollet. Si tregoi aksidenti tragjik me autobusin Durmoturës, një inspektim teknik në vend mund të kalohet për mangësi shumë serioze nga ajo e sasisë së shkarkimit të gazit. 360 gradë dërgoi disa pyetje deri tek Ministria e Punëve të Brendshme. Nuk morën përgjigje nëse janë shtruar kontrollet në stacionit e inspektimit teknik pas katastrofës në fshatin Llaskars dhe nëse Ministria e Punëve të Brendshme ka kapacitet për të rritur inspektimet pas prezantimit të etiketave ekologjike. Morën përgjigje vetëm për atë se sa gjoba janë shqiptuar në 6 muajt e parë të vitit e kaluar dhe të këtij viti. Nga janari deri në qershor të këtij viti, për kundërvajtje, mos funksionim teknik i automjetit, policia regjistroi 987 kundërvajtje të kryera nga shoferët, 237 nga kompanit dhe 248 vepra penale kundër personave përgjegjës në kompani. Vitin e kaluar në të njëjtën periudhë janë shqiptuar gjoba për 989 shofer, 309 për personat juridik dhe 85 për personat përgjegjës në personat juridik, ose në total, numri i gjobave është rritur për afro 6%, para se gjithash për personat përgjegjës në kompani. Kur të hyjë në fuqi ligji për postacioneve për kontroll teknik, kontrollës do t'i nënshtrohen edhe pronarët e veturave.
Gjova do të jetë 100 euro për secilin shofer që nuk ka etiket ekologjike në automjet. Një mas lehtësimi është se deri në muajin gusht të vitit 2022, veturat me standard Euro 4 do të pejisen jo me të verdh, por me etiket të gjelbërt. Ajo ndoshta mund të zbut ndikimin fillestar, por akoma në zonën e verdhë të kuqe do të mbesin 2/3 e automjeteve në rrugët e Maqedonisë.